Mirë të nderuar kolegë deputetë, e nderuara zëvendës kryeministre, ministrat kabinetit qeveritar, diskutimet sa i përket shkarkimit të antarëve të bordit të RTK-s kanë përfunduar. Kjo është një mocion për shkarkimin e antarëve të bordit të RTK-s. Prej atëherë gjendja ka ndryshuar, sepse siç e dini tashmë tre antarë vetë se kanë dhënë dorëheqje. Këta janë Besnik Boletini, Orta Berisha dhe Safet Kabashaj. Kështu që ne do të procedojmë me të tjerët që janë aktualisht antarë. Urdhënoni, fjalën më ka kërkuar kryetari i Komisionit të Administratës dhe Mediave, deputeti Ramadani. Urdhëno, Valon Ramadani. Dy antarëve tjerë ju ka skadu mandati para dy dite. Pardje, do më donë që në ka kryu edhe mandati i këtyre, a? Cëllë tjena ta më falë? Është Fatime Lumi Qehoja dhe Albulena Mehmeti. Më dhe me 30 euro... Atëherë, kjo objektivisht në kërkon që ti heqim ata. Përgatitu një përvotim... Ashtë pra çështja për shkarkimin apo jo të antarit të bordit të RTK-s Birol Urxhan. Votojmë tash. Katër vota për, kundër 56, 2 abstenimet, 62 në total, nuk shkarkohet Birol Urxhan. Kalojmë të antarit tjetër, Dardan Beqiri, votojmë tash. Për 3, 54 kundër, 5 abstenime, 62 vota në total, nuk shkarkohet Dardan Beqiri. Antarja tjetër është Radoica Mërgjinac. Votojmë tash. Pes për 22 kundër, 15 vota abstenuese, 62 total, nuk shkarkohet Radoica Mërgjinac.